një bicit by Dr. Dre apo jo? Po, tak. Si ka qenë për ty ky moment? Mund të sjellim edhe fotot për ta kujtuar pak. O zot, ky moment ka qenë ndër momentet më interesante, mund të them. Kompani e njohur, kompani e madhe, të zgjedhin ty si imazh reklamues. Përveç që kjo ka qenë, edhe unë gjithmonë, se kam bërë shumë punë, po këtë gjithmonë e përmeni, se është diçka vërtet për të krenu, që kam qenë e vetëm një modele për 8 vjetë, që ka qenë kompania Beats by Dre, derisa e kanë shitur të Apple, kam qenë e vetëm një modele në gjithdo produkt, në gjithdo reklam, në gjithdo... Për 8 vite, vetëm një modele. Edhe sim kanë zgjedhë është shumë interesant, se unë kam qenë në Saint Barts me një ishull të bë një shoot tjetër. Edhe një set fotografik. Një set fotografik. Edhe pa të ardhë Dr. Dre edhe Jimmy Iovine, që kanë qenë, që është edhe ai pronari Beats by Dre. Edhe më kanë taku aty, edhe i kanë pas kufjet e para me vete. Edhe normal, unë smujta mi thonë, jo, smuj me i vnu këto kufje. Edhe mas një ave kam marrë telefonatë dhe më kanë thonë, këne ke agente se foto jo t'ja kam e konë në gjdo produkt, në gjdo kështu, në gjdo kështu, dhe unë se kisha ide në fare, nuk kam pas ide në që sa e madhe kam u bu kjo, nuk kam pas fare ide. Në fakt, unë t'u i thonë, vend si mu me qenë shumë e ljumëtur për këtë gjë, unë thëja, trego ma njerë fotën se... Ta mendoj njerë. Pre ta mendoj njerë të lash foto dhe kam pa fotën, së më ka përqy as pak fotën, po më ka lon me reshoot prap, edhe prap e kanë zgjedhë atë fotën që e kemi bo, a ditë që nuk ka qenë fare e planifikume. E qartë, me gjitha të ja. Ishte start t'i këshu pak, sëpse ti ishe re, nuk e di e vërtet se qëfar suksesi mund të cilte një përvoj e tilë edhe në fakt 8 vite imazhi kësaj kompanie. Po kështu ke një tjetër moment shumë të rëndësishëm, bashkëpunimi me 50 Cent, një i komentuar pa diskutim, sjellim edhe fotot, si ndodhi, si u takove me 50 Cent? Po, të shi, kur kam punu me Beats by Dre, me që thash njëri nga pronarët, ka qenë Jimmy Iovine, ajo është edhe pronari Interscope Records, që është një ndër record labels më të mëdhajat në Amerikë. Edhe aty kam taku gjithë këngëtarë, gjithë këtë njerëz, edhe këtë njofshin mu si Beats Girl, që të thoshin Beats Girl. Edhe e kam taku 50 Cent-in aty, edhe pëstaj 50 Cent ka pas qef me më pas mu i mash të vatkës tina, FN Vatka, edhe kjo ka qenë shumë e madhe, se për një modele me pas kampanjë, me pas reklam, është shumë e madhe.